Për informacione më të fundit, mos harroni të abonoheni në kanalin tonë. Palestinezi përleshet me taksistin në Durrës, pasi i vë thikën në fyt kërkon t'i marrë edhe makinën. Policia e Durrësit ka arrestuar ditën e sotme një shtetas palestinez, pasi dy ditë më parë ka plagosur me thikë një taksist. Mësohet se 32 vjeçari palestinez ishte nisur nga Tirana në drejtim të Durrësit me taksi, për të shkuar në fshatin Flak. Por, kur kanë shkuar në destinacion, 32 vjeçari kanë nxjerrë një thikë dhe ja ka vendosur taksistit në fyt duke i kërkuar të zbresë dhe t'i dorëzoj atij makinën. Shoferi i taksis nuk i është bindur dhe është përleshur me palestinezin. Gjatë përleshjes, ai e ka goditur taksistin dy herë me thikë dhe më pas është larguar. Ka qenë vetë taksisti ai që ka bërë denoncimin dhe fal për shkrimit, policia ka arritur ta arrestojë. Ai u gjet në një rrugë dytësore në Rashbull të Durrësit dhe mësohet se ka hyrë klandestin në vendin tonë për të kaluar më pas në Itali. Për informacione më të fundit, mos harroni të abonoheni në kanalin tonë.